Ky është Ergi Cane, një nga maturantët ekselent dhe të talentuar të shkollës Jakov Xhoxha në Fier. Nuk është i fokusuar vetëm tek mësimet, por edhe tek instrumenti i pianos, të cilin e ushtron që i vogël. Jam futur në piano që prej vitit parë, që prej klasës parë, nisi si fillim si një dëshirë, si një interes për instrumentin e pianos, pastaj me kalimin e viteve parë që ishte një instrument që filloi të më pëlqente, filloi të bëj pjesë e imja, domethënë, edhe krahas studimit fillova me dëshirë studioja gjithë instrumentin e pianos. 18 vjeçari thotë se koha e pandemisë ka ndihmuar që ta praktikoj më shumë këtë instrument. Periudha e pandemisë në fakt për shumicën që ishte keq u shkëput nga mësimet e të tjerë, mua faktikisht më bëri më mirë, pasi pata më shumë kohë për të shpenzuar me instrumentin e pianos, krahas mësimeve online që zhvilloja, kisha edhe më shumë kohë të përkushtohesha pianos dhe kjo më ndihmoi që akoma më shumë të rritem në këtë periudhë. Mësuesi thon fjalë vlerësuese për Ergin, një talent i tillë do t'i mungojë kësaj shkolle. Ergi që në moshtë vogël ka qenë shumë i disiplinuar, ka bërë një punë serioze prej 12 vitesh dhe sot tek ai u shpalos talenti i tij me një lojë, me një dinamik të vetën, me një teknikë brillante dhe me një muzikalitet të shkëlqyer. Kanë qenë të shumë nxënësit tek kësaj shkolle që kanë vijuar studimet e tyre për muzikë dhe tani janë të suksesshëm jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit.